ja pengoni juve deklaratën, se s'doni që të flasi që kur ka qënë, kur që kur ka hartuar programin e PS-s më, që kur e ka shkruar në program, dhe pasaj kur u bë ministër, gjëja parë që bëri, çfarë bëri, takoi Ilir Rapajn. Takoj Klodia Rjepaj. Jo po jo, për ashkosa nuk, për ashkosa nuk, unë do bëj pyetjet e mia, flet jetë mos jetë ai, do t'i bëj unë pyetjet. Ta kuptojnë gjithë qytetarët, unë pyetjet i kam këtu, o po për gjithë. Me që se juve keni penguar deklaratën e Ilir Beqës, unë do t'i dëshmoj të gjithë, unë do t'i dëshmoj gjithë qytetarëve, që unë kisha pyetjet, dhe me që se keni shpëndarë, me që se keni shpëndarë ato fotot, ja ku po ja shpëndaj dhe unë këto fotot, kjo akt me çfarë sterilizohen, me këto janë mjetet që sterilizohen sot që neve flasim, mbasi koncesioni i sterilizimit është paguar mbi 100 milion euro. Ja ku e keni. Ja ku i keni. Ja ku i keni veglat e ndryshkura që përdoren sot. Mbas 1 milion euro që e është paguar koncesionarit, këto i keni te Koço Glozheni sot. Ja ku i keni, ti nxjeri. Jo me prezantim, ti nxjeri kshu. Jo. Ti po e pengon, ti po e po. Ja ku i keni të njëjtën foto që ka nxjerr Ilir Beqa, të njëjtën që ka nxjerr Plaren Dreca, të njëjtën e keni tani. Ka nedhur ca rroba sipër në 2013-ën, është e njëjta. Shifeni e njëjta foto tani të Koço Glozheni, me qënë se kishin shpëndar foto, i kisha dhe unë këtu. Ja ku janë të gjitha, ja ku i keni, ja, se këto nuk donin që të, ja, këto nuk donin që të, Kretare, qa je duke bërë, mo? Ja ku i keni, jo, kam të drejtën time për të folur. Se je bërë nervoze, ja. Kretare. Me qënë se kini shpëndar deklaratën, me qënë se... Po e lam jo me foto. Jo, të vi flasi, leti nxjerit ta i dorëzoj dhe këto, foto që ka sjell. Po ato që ka 2013-ën, Ilir Beqa që janë dorët juve, se juve i dini se qa prezentimi kishe. Merë frym, merë frym. Ja ku janë në 2024-ën, të njëjta foto. Bushu me frym se do jemi gjithë natën këtu, që të Po, me qënë se juve i shpëndar, ja fotot që do dëshmonte... O kryetare, po pse je bërë kaq nervoze? Po si me ku e keni më? Ja, më 2024, Elam, ti s'po e lë. Ti ke bllokuar, ja. Ja ku e keni. Ja ku e keni. Është e njëjta me ca rroba sipër në 2013-ën. Lëreni Ilir Beqën, ju ftoj, t'i thrisni ndërgjegjes, lëreni Ilir Beqën të lexoj deklaratën dhe të vijojnë pyetjet. Është 100 herë që po ju ftoj, ju lutem, lëreni, të eci me dëshmin për kace të radhës, sepse na keni pengu dhe dëshmin e Admir Dacës. Me Beqen, që ishte po sot e duhet kishte ardhur në orën 18, po i pengoni të gjitha dëshmit. Lëreni ju lutem dhe ecim. Po e dëgjon veten çfarë duke thënë? E dëgjon veten çfarë duke thënë? Po dajre, po. Po zoti Spao. Am fal, mirë t'ja japim, i lënë t'ja japim zotit. Dakord. Po. Po faleminderit kryetare. Po bëhet një situatë shumë komike. Sepse një herë ju e njihni avokatin përfaqësuesin e zotit Beqa, pastaj ktheheni prapë dhe thoni se njo. Kërkesa që ka bërë avokati zotit Beqa dje, pra përfaqësuesi ligjor, është në përgjigje të përgjigjes që keni bërë ju, duke i thënë që unë të njo, më falë, lutem, unë nuk në preva, duke i thënë me email që unë të njo si përfaqësues ligjor. Nga kush i ka shkuar? Nga sekretaria komisionit. Që e keni urdhëruar ju? E keni urdhëruar ju? Më ka përcjell një kërkesë, i kam thënë jo se ligji nuk e parashikon. Mua s'më ka ardhur kërkesë direkte. Nuk më ka ardhur. Ju e njihni si përfaqësues ligjor avokatin zotit Beqa. Tani, a po mos ta njih, nuk do i thosh sekretarit të kthej këtë përgjigje. I thoj që unë s'të njoh si përfaqësues ligjor. Ndërkohë, ai është legjitimuar. E thrasëm avokatin këtu dhe të vit në asë jaroj. Ka prokura për s'ka prokur. Tani, edhe njërë, kryetare,
Jo ka ardhur urdhrat ku që kanë qenë të përfaqësuara. Ishin urdhrat dhe kanë ardhur dhe të janë bënë dispozicion. Dhe për atë duhet thuash po m'fal se unë jam gabuar se erdhën urdhrat. Ku e kishe? Kështu që pavarësisht, pavarësisht. Tani unë kuptoj që ne nuk po kemi gjithë ditën, kemi gjithë ditën dhe s'po gjejm, nuk po gjejm dakordsinë që të filloj dëshmia e Zotit Beqaj. Le të vi Zoti Beqaj. Po na luteni, po e përsëris prap, po ju lutemi. Vi, dakord jam. Po na luteni, jam, po ju lutemi. Po ju lutem. Të vi Zoti Beqaj, të filloj me deklaratën siç e ka ligji. Patjetër. Ne të vazhdojmë me pyetjet. Eksakt, po. Të njëjtën gjë duam gjithë dhe s'po kuptoj se s'po filloj. Le të vi. Faleminderit. Po Zoti Spau, le të vi. Të vi dhe të fillojmë të lexoj deklaratën, fillojmë me pyetjet. Ju po e bllokoni, ju. Unë i kam thonë, le të vi. Dhe jo vetëm jo. Kolegët po, e majorantës duhet të lënë hipokrizin edhe të mos bëjnë sikur po dëshirojnë që vërtet Zoti Beqa dëshmoi. Tashmë edhe qytetarët po e kuptojnë qëndrimin tuaj. Po ju citoj një artikull të birn të publikuar para ndonjë ore, i cili thotë se përfaqësuesit e PS-s në komisionin hetimor nuk duan që të hetohen dy koncesionet dhe kanë bllokuar deponimin e ish-ministrit Ilir Beqaj. Dhe këtë e bëjnë për një koncesion, për koncesionin më të shtrenjt të çekapit, që u ka kushtuar 130 milion euro qytetar taksa paguesve shqiptar, dhe për koncesionin e sterilizimit i cili nga viti 2015 deri në 2022, thot birni deri këtu i ka marr, i kanë kushtuar qytetarëve shqiptar 97 milion euro. Dhe në mbrojtje të këtyre abuzimeve po dilni ju. Pavarësisht se po rini gjoksin sikur jeni për transparencë, për përmirësimin e shërbimeve e tjerë, mesazhi që i keni dhënë qytetarëve shqiptarë është krejt i kundërt. Dhe dyta, në shqiptarja.com, sa po janë botuar ato fotot e Ilir Beqës, që do të na bënte propagandë këtu, kështu që ju them që tashmë kjo loja juaj, lojës juaj i ka dalë boja. Lëreni këtë tani ta thresim Beqën, ti bëjmë pyetjet, se as deklarat nuk është e nevojshme, as deklarat nuk është e nevojshme që të bëj, sepse nuk ka se çfarë bën këtu. Ne nuk po kërkojmë ta hetojmë, ta dënojmë atë, ato të shkojë ti zgjidhin spak. Ne këtu kemi pyetje për procedurat e këtyre dy koncesioneve, asgjë tjetër. Po, zoti Koqe. Tani, është bërë kjo si luftë shqisash. Dëmën, një palë thotë duam ta perceptojmë deklaratën vetëm me vesh dhe jo me sy, dhe pala tjetër thotë dhe me vesh dhe me sy. Dëmën, është vërtet komike. Tani, me qënëse e thoni ju që zoti Beqaj do bëj propagandë dhe kësaj propagande i ka dalë boja, po lereni pra që ti dalë boja, ta bëj. Ju s'po e lini. Pra, dhe ju kryetare, flisni për shumë gjëra që më ndofta janë dhe jashtë rendit ditës dhe jashtë fokusit të hetimit parlamentar, nxini foto sa herë të doni dhe nuk lejoni, po shumë mirë bërë, në rregull. Po pra, po, ligji, një minutë. Ligji nuk e ka përcaktuar që kur do njëri me foto dhe kur do tjetri nuk u lejo ka me një mje tjetër. Jo, nuk të ka thënë që nuk të ka përcaktuar që kur duhet përdorësh foto dhe kur jo. Pra e ka lënë në zgjedhjen tënde. Kështu që lëri të njëjtën liri dhe ati, le të zgjedhjaj, le t'i dalë bojat, çketi, ti dalë bojat, bëj propagandë. Jo, ti s'po e lë.
Po çështja se keni marr okin akoma nga Edirama që dalini flasni. Ky është problemi. Po e zvarrit problemin. Se keni marr. Po e zvarrit atimi nga Azerbajxhani se ku është, po ju jep leje që të jepni leje. Ky është problemi. Nuk e mbulon dështimin e këtij komisioni dhe dështimin tënd si kryetar. Më vjen shumë keq. Prisja shumë më tepër prej teje. Me thënë drejtë, sepse ke vite që ke arquar, ke investuar, ke investuar për këtë çështje, dhe prisja të ishit vërtet më profesionale, por mënyra si si keni drejtuar, fakti që ju ka kompromentuar rënd, e kuptoni, më vini jo një medalje, vini shumë medalje, se unë kam bërë detyrën që më takonte më kërkiste. Më vjen keq, dhe ju kam ndalur gjithë skenarin që juve keni arquar, netët e gjata, është shumë serioze, është shumë serioze, por nuk ka gjetur pasqyrim dhe përgjigje nga niveli me cilin ju keni drejtuar këtë komision që e çuat në dështim. Fakti që e thua ti, Petro, po lereni zotin Peçaj, që leti dalë boja, a tha që ti i doli boja, leti dalë boja, pra leti na bëj provokant. Ju më bënd të ndije maq mirë se kam kryer, aq mirë, detyron, sa që ju ka bezdisur se nuk ka keni arritur dot ato planet që kishit juve. Se nuk doni që të dështoj zoti Beqaj duke bërë propagandë. Jo, neve duam, unë jam lutur. Ju jam lutur, lëreni të shkretin të vi dhe të flasi. Ju jam lutur. Juve s'keni marrë akoma okejn. Sepse pengohet Beqa, pasaj pengohet Vilma, pasaj pengohet Rama. Ky është qëllimi, e keni krejt të lexueshëm. Zoti Spa, apo folën. Pa, kushe da, pa, me lëtit. Jo, kryetare, u më shumë kam dëgjuar, sepse duke mos qenë pjesë e përheshme e këti komisioni, vendosa të dëgjoj më shumë sot, por të vazhdosh 10 orë.